Lolita Poda Jorkiewicz, si shumë shqiptar, ka jetuar edhe ajo emigrimin, por në kohën kur të shumë janë ata që duan të largohen nga vendi, kjo zonjë është rikthyer për mos të larguar më nga Shqipëria. Pas 24 vitesh jetese në Zvicër, ajo dhe bashkëshorti i saj gjerman Rene, të mahnitur nga bukuritë e Sarandës, vendosën të lindin jetën dhe punët e tyre në vendin më të lakmuar të Europës, për të vendosur përfundimisht në Shqipëri. Ka disa arsye që ndoshta për shumë kënd nuk qëndrojnë, por Lolita thotë se kudo që të shkosh, toka jote ka tjetër peshë. Jorkjevic e shikon e mbushur me shpresë të ardhmen e vendit, teksa rendit arsyet e kthimit në Sarandë. Në vitin 2006, një shoq vizitoi për herë të parë Shqipërinë dhe i pëlqeu jashtëzakonisht. Për më tepër, Saranda i pëlqeu jashtëzakonisht si qytet, sepse Saranda ofron gjithçka: detin, klimën dhe ushqimin e mirë dhe njerëzit janë shumë miqësor. Edhe një shoq e ndjen veten shumë. Historia e shqiptares Lolita Jorkjevic është e pazakont për të gjithë ata që dëgjojnë rrugtimin e saj të jetës. Ka emigruar në vitin 91 në Zvicër ku studioi letërsi dhe lingvistik gjermane. Më pas punoi si pedagoge e gjuhës gjermane në Universitetin e Zyriut dhe Freiburgut. Për shumë vite ajo ka qenë këshilltare për çështjet e Europës Juglindore, pranë departamentit të drejtësisë. Pedagogia shqiptare ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në Zvicër, ku ka bërë realitet ëndrrën e saj duke themeluar katedrën e parë të gjuhës shqipe në Universitetin prestigjios të Freiburgut. Merita ju njohë në vitin 2017 nga kryeministri Rama, në kuadrin e samitit mbi diasporën, ku i akordoi titullin ambasadore e kombit. Pasi qëndrime nga Shqipëria në vitin 1990, një ëndra ime ishte të hapja katedrën e gjuhës shqipe në Zvicër, sepse nuk ekzistonte mësimdhënia e gjuhës shqipe në asnjë universitet në Zvicër. Pas përpjekjeve të shumta dhe negociatave të mëdha me rektoratin, dekanatin dhe disa profesorë të këtij universiteti, u bë mundur dhënia e mësimit të gjuhës shqipe në Zvicër. Kishu bërë të njohur me vetë kryeministrin Rama. Puna ime, mendoj, ai ka dëgjuar me siguri për punën time në Zvicër dhe për këtë arsye më dha këtë dekorat. Sot çifti Jorkjevic kanë ngritur disa biznese, ndërto një agjenci imobilare pas kërkesave të shumta të miqve të tyre gjerman, të cilët kërkonin për të bler prona në Sarandë të joshur nga bukuritë e qytetit. Hapur edhe një bar, quhet American Blue, një bar modest, e cili është bërë si një pikë referimi për të gjithë të huajt që jetojnë në Sarandë. Unë vetë, pas ardhjes në Shqipëri në vitin 2014, kam filluar punë në Universitetin e Sarandës, që është degë e Universitetit të Tiranës. Gjithashtu kam hapur dhe dy veprimtaritë të tjera profesionale, një shkollë të gjuhës gjermane bashkë me një zyrë përkthimi, si dhe një agjenci imobiliare. Ideja e agjencisë imobiliare ishte sepse shumë miq dhe të afër nga Zvicra dhe Gjermania na kërkuan ndihmë për të ndihmuar për të bler një pronë dhe për të vendosur në Shqipëri. Në këtë mënyrë, këto të dy aktivitete na e bën jetën të këndshme në Sarandë. Nga pjesa gjermanofolse e Evropës ne kemi shumë kërkesa për të ardhur në Shqipëri, sidomos për moshën e tretë. Padyshim që historia e shqiptares është frymëzuese për ata që duan të mos largohen nga Shqipëria dhe të ndërtojnë jetën e tyre.